me qytetarët e Krujës sepse kemi raste të përsëritura. Dje ishin 240 raste, sot kanë ardhur në 370 raste. Ajo që neve na shqetëso dhe shumë qardhje që janë rreth 60 fëmijë që po trajtohen, që janë trajtuar gjatë këtyre ditëve në kushtet spitalore dhe gjëja që mua më vjen që nuk më vjen mirë këtu bërëm që unë dhe kryetari i partisë jemi të pranishëm dhe nuk gjejmë kryetarin e partisë, ili duhet jetë përgjegjës, duhet jetë parë dhe kushtet spitalore në të cilat ndodhet spitali Krujë. Unë me që gjej rastin kam një falënderim të madh për gjithë të mjekëve në këto kushte spitali Krujës janë papushuar nga 24 orë, ose më thonë 8 orë janë në shërbim të këtyre njerëzve. Ndaj i falenderoj shumë. Dhe jemi mise ekipit të mjekëve të spitalit të Krujës. Ju keni thënë që nuk janë kushtet që duhen në spital, ndërkohë sot janë hedhur poshtë këto pretendime edhe nga Ministria e Shëndetësisë, e cila ishte më parë këtu për të vizituar spitalin dhe nga vetë stafi mjekësor. Çfarë keni për të thënë për këtë? Unë nuk e di se në cilën sallë hyn ministria, por reftoj që të vim bashkë me mua edhe me dy koleget e mia që të hym vetëm pjesa e urgjencës dhe të shikojmë se si janë kushtet. Nëse për ministren janë normale, atëherë nuk mund të komentoj këtë pjesë. Ju thatë në fakt që djali juaj ka shfaqur shenja helmimi, por çfarë ka konsumuar sepse jetoni në të njëjtën banesë besoj dhe konsumimi është i njëjtë. Po. Por problemi është se brenda familje nuk janë të somur gjithë njerëzit. Për shembull, unë po ju jas një tek një pjesë e afërt e më falni, e rrethit familjar. Tre nga personat janë të çmuar dhe kjo varet nga imuniteti i trupit njeriu. Qartë, faleminderit zonë. Faleminderit. Atëherë neve vizituam pra të cilët janë çmuar brenda në urgjencë të spitalit dhe mbështes deri në fund kolegen tim për kushtet e spitalit brenda, të cilat linin shumë për të dëshiruar. Gatlanit i bëri një pyetje zonjës, cilat janë juve nuk keni arsye pse të vini në dyshim asgjë. Një numër kaq i lartë personash, të cilët janë helmuar, dhe ta quajmë kështu deri tani, besojmë nga mund të jenë nga një ushqim, besoj unë, deri në momentin që do dalin analizat në fund fare, pastaj do ta vërtetoj, sepse nuk kanë qenë në të njëjtin vend, nuk kanë frekuentuar të njëjtin vend. Ajo që aludojmë deri tani është uji. Dhe pikë uji është pikërisht e lidhim me atë të cilin Edi Rama inaugurou para gjatë fushatës, atë tenderin korruptiv të ujësjellësit, dhe nëse ministria hedh poshtë faktin që kushtet e këtij spitali nuk janë ashtu siç janë pasqyruar nga kolegja ime, janë ashtu dhe mos më keq. Ne kemi vizituar të smur, të cilët janë në përdhoma, të cilët po marrin serum, dhe të që jemi të sinqert, kushtet janë skandaloze. Kështu që mos bëjmë show dhe mos tjetërsojmë lajme, po të themi realitetin, sepse duke thënë realitetin, ndihmojmë qytetarët. Dhe është e vërtet, sot është prekur ja e qytetarëve, për shkak të pikërisht këtyre tendereve korruptiv dhe korrupsionit që është përfshirë kjo qeveri. Pra neve na kushton më shumë që të mbajmë në qeveri këta politikanë të korruar. Dhe sot, përveç xhepave që ne kemi përmendur gjithnjë, unë s'dua ta politizoj situatën, sepse është një situatë vërtet kritike, bëhet fjalë për shëndetin e njerëzve, po sot pikërisht fala ti korrupsionit të këtyre qeveritarëve i ka kushtuar edhe shëndetit të qytetarëve. Kështu që unë kam ardhur sot për të mbështetur kolegen time, për të mbështetur qytetarët dhe për të thënë dhe këtë. Sa qytetarë janë nëpër shtëpi që po ndiqen? Dhe më thoni vetëm një gjë, ju jeni gazetar, inspektoni sot, sa ekipe janë? Sa ekipe ka çuar Ministria e Shëndetësisë për t'i ndjekur këta qytetarë në shtëpi? Kush i ndjek? Çfarë një ekipi po marrin? Çfarë mi po marrin? Si është situata? Sa janë? Kemi asgjë. Nuk i vlen kujt të thotë që situata është roz kur është e tillë siç e pamë, siç është realiteti, siç e kanë dhe ju sot. Kështu që le të themi siç janë, se duke i thënë siç janë, sigurisht që ka shpresë që gjërat të bëhen më mirë. Ne jemi sot zonjë Bakil dhe zonjën Puri, spari për të qenë pranë qytetarëve, është një shqetësim ngritur nga deputetja zonja Bakil që dje në seancën parlamentare, është një shqetësim që në fakt nuk u mos nga organet, sepse ndoshta dhe do ose numri do të duhet në rritje. Ne erëm qytetarë, ajo që vjen që ne zgjidhim me qytetarët, sigurisht uam shërim të shpejt, janë fëmijë shumë, dhe që është e ndjeshme si shumë fëmijë të prekur, 10 vjeçar sa po e takuam këtu në takuam zotëri brenda me cilët me ata që duam, mendojnë që aludohet mund të jetë nga uji.
Dhe ajo çfarë të vjen sot përveç sa çfarë në akademia, është ku janë organet e drejtësisë, ku është prokuroria, çfarë deklarate ka pasur prokurorisë, çfarë masash ka marrë për të siguruar provat dhe për të thuar pse nuk jemi me media, me qytetarët dhe një çfarë thonë ata lidhur me këtë, sepse është masmi dhe që ka një indicie përse jo. Pra, paralelisht institucionet shtetërore dojnë në mënyrë urgente dhe duhet të deklarat para pra nga organet e hetimit, qëfar po hendërim sot, apo heto ajo qëfar aludohet tëllimisht nga helmimi nga ujësirë, vetëm disa muaj për para, kërëmëri ka bërë fushat këtu provuar edhe e këti ujësirë, si duka aluar që është në gjitha kushtet edhe kondicionet ujësirë. Ne duhet kemi deklarat të përmbarura, ku për të treguar ka serioz lidhur me këtë çështje, sepse sërit një zonë karku dibër që disa herë e hanë qytetësi. Dhe herë në mendjen e vetimore, ne duhet të ndajmë këto, ne çfarë bën ekzekutivi i votimit, dhe ato çfarë organ bëjnë për të qenë transparent me këtë për qytetar, që nesër nuk do të pritet të jemi duhet kishim pasur një prokuroris. Edhe një sa më të shpejt, uroj motet dhe uroj që çdo institucion të kryejë detyrën e vet.